Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Hiqeni me një herë, këto në në gjëra, sielin fatë të keqë në shtëpi. Ka disa objekte të cilat, nëse janë të pranishme në shtëpin ton, mund të rrisin fluksin e energjive negative. Këtu është një list e objekteve e cila nuk duhet të jetë në shtëpin tonë sepse ato munden që të ndërhyjnë në balancimin e energjisë. Objekte që lëshojnë negativitet. Ne në duhet të mbajmë në shtëpin ton dhuratat e njërzve që e din se janë zili qarën dajneshë. Për më tepër është mirë që të heqim qafe ato objekte që i përkasin ose na i kanë dhër njërës me të cilët mardhënit përfunduan papritur ose traumatikisht. Bimet artificiale ose lullet e thata Bimet artificiale dhe kompozime të lullet të thata shpesh gjenjë një vënd në shtëpin tonë, por nuk duhet ta kena të për shkak se ato nuk kanë njetë, ato nuk lejojnë rjedhjen e energjisë dhe ndikojnë negativisht në bilansin energetik të shtëpis. Ndërmjet të luleve të freskë këta preferohet të mos të zbukuron një shtëpin me karafila, Rriteni ato në kopërsht, por mos të qoni në dhoma tuaja, bimët kaktus ose me gjemba, Dhe kjo është me të vërtet e hap sepse këto bim janë të rekomanduara edhe pasi ato janë të afta, të thithi në rezatimin e kompjuterit, telefonit celular dhe të pajistjeve të vogla. Në këtë rast, duket se bimët, kaktuse ose të mprejta, nuk duhet të mbaj në shtëpi, sepse ato mundën të tërheqin probleme ekonomike ose në qift, Dasha mirësit e shumë dëshmëris të bimëve ose atyre që tashmë kanë një koleksion të mirë nuk duhet do më zdo shmërisht i hedhin ato. Ato mund të përdorin teorinës dhe objektet nuk mund të na dëmtojnë pas të gjithë shka më është në fuqin dhe rëndëstin që se cili i jep. Pasqyra të thyera ose të njërosura Pasqyra duhet të jenë gjithmonë të përstohustura. As një pasqyr e thyër e njërostur në gjëndje të keqe, nuk duhet të jetë në shtëpin e një personi i cili beson në forcën dhe në fuqin e energjive pozitive dhe negative dhe feng shui më bështet që të kemi gjithmon pasqyra shumë të pastra dhe kur nuk duhet i vendosni ato rëz shtratit. Thumba në pjesën e poshtme Jukur nuk duhet të rua një fshes që shpon në pjesën e poshtme sepse ajo largon dashurin dhe që të stin nga shtëpia. Gërshër Lënja hapur e gërshërëve të req fatë të keq, siguron një gjithmon që t'imbyll një ato mirë, tavolina e thyër dhe gjërat e thyëra grumbullimi i syzeve të thyera, gotave dhe enëve duhet që të shmanget. Ato të rrëhiqin negativitet, trishtim, melankoli. Mjetet duhet të jenë në gjendje të mirë, pa njolla, lëndime ose plastaritje. Dhe në qoftë se ju keni diçka të prishur, është mirë ta hidhni ose të përpiqeni ta riparoni atë. Kafshët e mbushura dhe lëkurat mbajtja e kafshëve të mbushura në shtëpi, brirët, lëkurat, tërheqin fat të keqë. Bestimi ka të bëj me energji të ndenjurat të ndërprera nga vdekja që vazhdon të jetë pranishme në vënd, robat shumë të vjetra dhe shumë të veshura. është rëndëstishme që të shmangni grumbullimin e robave të vjetra që nuk i përdorni më, Ato janë një pëngese cina nuk në lejon të rinovojmë energjin e shtëpistë për të shmangur gjithashtu fatkesit në dashuri nuk duhet që të mba një kur veshë të gristura ose të reguluara. Gjithashtu, legjenda dhe traditat kanë klasifikuar disa objekte dhe zakone që ne i quajmë bruto edhe nësa ta nuk bestojnë në një gjëtë të tjil ose në energji negative, në shpesh duam që të dim se qfar duhet që të shmangi. Shikht një gjëra që keni në shtëpi të cilat mund të konsiderohen si fati keq. Një kalendar i vjetër që të regon datën ose muajnë e gabuar, thuet se mund të ndikoj negativisht në jetën tuaj, Bimët që kanë fera, si për shumbo kaktusët, janë të këqia dhe thuet sa të osilin, energji negative dhe fatë të keqë në shtëpi. Një orë e prishër mund të stilë vdekje në familjen tuaj uaj si pas të legendës. Të pak tënë, kjo është ajo që një është i besonin në shekullin e nëntë mbëdhjetë. Gjithashtu, duhet të keni parasysh, që kur nuk duhet të zgjini këtë njërë për guzhinën tuaj, sepse thuet se si fat të keqë. Kur njëros uaj, një njërat për guzhinën tuaj, mundet të kërkoni një nuancë e cila rrit produktivitetin, ndes bisedën dhe plotëson, dizajnin e përgjithshëm të shtëpisë tuaj, por gjithashtu duhet ju bëjt që të ndihen i mirë ndërsa ka një interes gjithë një në rritje për psikologjin dhe efektin e njërës në psikikën tonë, mirë jonë një ajon shpirëtërore, mbetet një zonë relativisht e pa eksploruar e cila përfshirë në e cila të stjelë fat të keqë në guzhinën tonë. Për gjigja për fat të keqë është grija, një nuancë e cila ka dominuar trendet e njërave për guzhinën vitet e fundit. Por qëfar e bën këtë ton, ka që të diskutueshëm në botën psikike? Këtu e ekspertët shpegojnë se këtë ton mundet të siel fatë të keqë në dhomën më të ngarkuar në shtëpin tuaj. uaj. Gria është në gjyra që nuk do të bëja skënd të ndihet i sigurt në guzhinë para lemëron autorje dhe astrologe eksperte. Si pas tyre, Guzhina është vëndi më e keqë për të vënë gri, pas të aty bëjmë dhe ham ushim. Pra, gjetja e sigurisë në këtë dhomë është thelbësore. Siguria është një nga funksionet më të rëndësishme të kësaj pjesët të shtëpis, kështu që ajo rekomandon shmangjen e grisë në guzhin. Gjithashtu në përgjithësi, ngjyrat gri, si për shembull kafe ose e zezë, duhet të shmangen në kuzhinë. Kjo sipas ekspertëve ngjyra e kafes mundet që të tregoj pa pastërti ose myk. Specialistja gjithashtu kundër kuzhinave blu, pasti përfaqëson hyjnit e ujit dhe në një kuzhin mbretëron në zjarri. Ekspertja shton se në disa kultura njërzit e shikni të bardhëm si një simbol të vdekjes dhe të trishtimit. Pra ndaj në disa raste kuzhina të të bardha mund të jenë një zgjidhje fatkeqe. Njërzit duan që të sigurohen që ka në zgjedhur dizajnin e dur për kuzhinën e tyre, pas të kuzhina shpesh është dhoma më e shtrejnë të një shtëpi. Gjura e gabuar mund të prish estetikën e kuzhinës, dhe ta bëja të të pakonçme me kalimin e kohës atje. Prandaj gjithmonë nëse ju jeni besues të energjive shpirtërore duhet të kuptoni se gjithshka duhet të veproj si pas energjive pozitive për rreth jush dhe gjithmonë duhet të tregojni të kujdetëshëm dhe gjërave që përgjini të bëni në jetën tuaj. Gjithsesi duhet të dini që kjo mbetët diçka spirituale, jeni të lirë në besimin tuaj. uaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!